skuadra durrsake kaloi 1-0 transfer të kundër Kastriotit, fal golit të Devi Bregut në pjesën e dytë. Teuta gjen vazhdimësinë dhe ritmin e kryesuesve të Vllaznisë duke u ngjitur e vetme në vendin e dytë të klasifikimit. Një gol i bukur i Devi Bregut i dhuroi durrsakëve fitoren 1-0 në transferton kundër Kastriotit. Suksesi dytë radhazi për skuadrën e drejtuar nga Edi Martini që për të festuar duhet priste deri në gjysmën e pjesës së dytë. Pas shumë përpjekjesh, në minutën e 72 Bregu zgjidhi sfidën me një goditje dënimi. E sakt shënjestra e sulmuesit Blonjat që vulosi dhe fitoren e Teutës. Me këtë sukses, durrsakët duket se kanë gjetur vazhdimësinë që i ka munguar gjatë këtij sezoni, ndërsa ngjiten në kuotën e 26 pikëve në vendin e dytë të renditjes së përgjithshme. Kuksi rikthehet më në fund tek fitoria pas